Se është e rëndësishme vitamina A Vitamina A ose retinoli është një vitaminë esenciale që tretet në yndyrë dhe gjendet në ushqime me prejardhje bimore dhe shtatzore. Vitamina A është elbësore për rritjen dhe zhvillimin normal dhe diferencimin e indeve që përbëjnë organizmin. Vitamina A luan një rol kyç në imunitet në riprodhim dhe veçanërisht të këshikimi. Vitamina A është gjithashtu e dobishme për shëndetin e kockave dhe dhëmve. Si pas studimeve, pretendojnë se vitamina A ka aftësi antikancerogjene Vitamina A vepron si antioksidante e cila ngadalson procesin e plakjes së qelizave në fytyrë. Gjithashtu është përshkruar për dekada nga dermatologët veçanërisht për trajtimin e akneve. Në mesin e shumë efekteve pozitive që ka në shëndetin e njerëzit, vitamina A mundëson edhe një funksion më të mirë të mushkrive. Vitamina A është e pranishme në ushqime në dy forma, retinol dhe provitamina ose karoten. Retinoli gjendet kryesisht në ushqime me origjinë shtetëzore në veçanti, tek mëlqit, vaj peshkut, tek vezët, qumshti dhe derivatet e ti, gjalpi dhe tjathi. Karotenot përfajsue si kryesor i të cilit është beta-karoten gjendet në bim të verdha si portokali, karota, kungulli, speca, pjesh, kajsi dhe pjepër dhe në perime me gjethe e shile përfshirë spinachin. Për qëndrimi më i larti, vitaminës A është gjetur në patate në ëmbël, vetëm një patate ëmbël e pjekur përmban më shumë se 28.000 minjesit ndërkomëtare i u të vitaminës A apo 561% të vlerës suaj të rekomanduar ditore. Mëlqia e vicit, spinaci, pesh, kuqum, shtiveza dhe karota janë gjithashtu burime të mira të vitaminës A. Nëse nuk konsumohet mjaftu me shëmeant të ushqimit vitamina A, duhet të meret me antë suplementeve shtesë.